Nuk e ka respektu dhe me thonë aja me fillu e para, po kjo janë nisi me hongër, garanti shko nuk, ku me di. Sko fajto, ani, po më përgjësi mirë, dhe me thonë kështu. Valinjo? Po, qërë, saj përket takimit, takim apali dhe mo, unë televizion së këmbo kërë, që bëdhë po të replik me jërë, zë më ardhe që takim më konë një dhe tërë me mirë. Më kanë dhim dhëtë ekstrem shumë, të fillu për shukit temë, se për kanë që me thonë, po duhet me thonë, anë e për Haverd, okej? Okay? Të misionit, kë më ka dhim se ka po shumë në lagë, aja zdi që ka thej, ke më ke respektu, më ke prit mi pa qëfarë, gjithë që ka posë, vishë respekt s'ka posë. Kë vishë nuk u që si Ronaldo, siua, suja, që është, shumë palidhe, pëtë që është. Aja më ka dhim se shumë adën e ka shuizu kulturën kë, pëtë që është. Atën e më mënejke me du minutë që të shysh. Shke shumë balire, kje më ka dhim, dhe përte shysh. Shumë një analizë për show e ke po hëllinë. Po që shtu e ka po, a u që si Ronaldo? Po më nëva që Ronaldo arnerë, për Lisbonës. Ja blokua trunën, që e veç, a veni, a la mos më ndërprejë. A Djegi a? I Djegi. Djegi Miza. Ja, ja, po Djegi edhe farë, që shja, ja kishë zu kulturën qikës. O, po, e kryve, jep ja dinit mikrofonin, tungë. Kë edhe njëtë në rrëvë. Ja, gëtë është gëtë, të ne pojë. Ej, ej, unë e vendosë, jo ti. E i kishojt, të dyti kishojt. Edhe njëtë në rrëvë, kë probleme krye ko. A po kuptonë? Që i kitru në blokume din ketë. Ja, ja, së mu një tonë mësë dhe dhe njëve. A po kuptonë? Se më konë së dërëvë dhe ketë. Ljull, një sekundë. Ja, vend tjetër, vishte mi. Se po vend vetë. Mësa vend me fjallë. Ja, vend tjetër, në vendin e Valinjos, do të mbetet karrika thot sepse Valinjo do të del në votim, a do ta marrim ajo. Bravo. E pse u ne këta që kanë ndërhyr? Po mos ndërhyni në sekond. Le të ja nisi me dënimin rrënjort. E vendos publiku. Unë nuk çet. Suma çet dunë nuk çet. E dhunë për provon. A di pse? A di pse? A di pse? Sepse ta heka. Sepse ta heka mikrofonin edhe e ktheve prap. Ta heka mikrofonin morë tjetër. Nuk s'ja merr. Jo vend tjetër kemë dalë votim. Veç pak ta. Publiku vendos arbitrajtë nuk e marr parasysh. Shkurt, veç për mendimin e Valinjos kemi bën. Po. E vlerësojm publikun, se këto shkathojn këta folin për notat, thonë ato. Po, është takimi mirë ajo. Valinjo tha, jo, dy catch. Heq mos fol me ato. Qyre, nëse është në përsytë vet catch, nëse është diçka, adin, ai e ka pa prej një tjetër an, unë kam pa prej një tjetër an, se unë jam kanë aty, unë jam kanë live, unë kam shku aty, unë e di çish kam shku, çish jam kthy, edhe për mua u kanë 100 herë më mirë. Life në takim se sa këto, që perfekt nuk është kërkushe. Po. Nëse kjo nuk ka dole, është me qëtë shumë fanë që do të më kanë ma perfekt. Din, po shumë bukër e krytë jo. Po, di. Din, këta duen më mbrojtë si në konë takim. Din, Valen, din. Për menim të amin takimi u konë i mirë, i lullit edhe ljetë lirës, ama edhe veç edhe mu më ka prejkë pak qaj osane, veç pak qaj respekt, te kish bo dhe qatë respekt me aop dera nëse me e bo diçka ma shumë, ishkom perfekt. Ama përgjësi është i mirë.